Humor, kërcim, muzik dhe mod, një mbrëmje e mbushur me argëtim në natën e 4 të festivalit më të madh rinor, Rin Show, nga nxënësit e talentuar të gjimnazit e Mistokli Gërmenji. Performanca u çel me muzik të ndërturur me aktrim. Sërisht aktrim e muzik kanë shoqëruar këtë mbrëmje. Këngë dhe një sfilat veçantë mode kanë sjellë në këtë natë grupi i nxënësve, ku ndërthurën veshjet klasike me ato sportive. Të shumtë ishin të rinj që kishin zgjedhur të performonin në këndim, ndërsa sollën dhe një pjesë humoristike që ka shkaktuar të qeshura në publik. Në këtë mbrëmje nuk kanë munguar interpretimet në instrumenta muzikore si kitara. Konkurimi i gjimnazit Themistokli Gërmenji është mbyllur me interpretimin e një këngë shqiptare të shoqëruar në dritën e qirimve. Ne kemi gati një muaj që po stërvitemi për këtë shfaqje, edhe kanë qenë pak sa të vështira, por shpresoj se ja dolëm. Si duk pritja e publikut? Shumë mirë, unë nuk kënaqa. Kishte shumë duartrokitje. Super fare, fantastike. Më e bukura nga tëra Rin Show që mund të themi. Kanë qenë të vështira përgatitjet për të sjellë këtë shfaqje? Ishin, por me shumë punë ja dolëm. Shumë e bukur ishte pritja e publikut, nuk e prisim të reagoni kështu në këtë mënyrë, por na mbështetën shumë. Për pas faktit që ishte një eksperiencë shumë e bukur, kishte edhe emocione të cilat na nxjerrin në pa aftësitë artistike tona, që mbase mund të ndikojnë për një të ardhmen më të mirë, jo vetëm këtu në Korçë, por edhe për më lart e më lart. Mendoni të ardhmen tuaj në art, ku pikërisht? Pasioni im që i vogël më i madh ka qenë të kërcej. Dhe mendoj se mund të jem një kërcitar i denjë për Shqipërinë time. Çdo gjë ka vështirësi të veta, po ne jemi në Rin Show me një fatkeqësi shumë të madhe për shkak se ishim shumë të mirë në fakt edhe edhe u normal. Çdo shfaqje ka emocion, po këtë radhë e ndjeva si edicioni i dytë për mua i Rin Show, e ndjeva më shumë, emocione. Kishte emocione në skenë? Shumë. Kishte. Kritja e publikut, ta lehtësoj disi performancën? Po, duartrokitja dhe të qeshura të publikut, më dha një lehtësim. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, një muaj, u kënaqëm, prova, çdo gjë shumë e bukur, një të miq të rinj, krijuam një energji të re, një diçka të re, që u kënaqëm shumë, edhe në qofse nuk fitojmë, rëndësi ka shoqëria e re që zumë, edhe ato që mësuam. Kanë qenë të vështira pjesët që duhet të mësonit? Jo dhe ashtë e vështirë, sepse dhe mësusët nga ka kuptuar, nga ka lënë kohë të bëjmë edhe prova edhe për mësime. Ka qenë kombinim perfekt.